ndërkohë që Gazi vendos PowerPoint-in e duar, ai çfarë ne të shikojmë së bashku se le të ecim me përulësi, me mirësinë e Perëndisë. Pyetja që unë kam, se zakonisht për juve, është a mund të ndodhë që pas një farë kohe, ne si besimtarë mund të fillojmë të mendojmë që jemi disi njerëz të veçantë. Apo ne kemi diçka të veçantë në veten tonë, që ne jemi njerëz ndryshe nga njerëzit e tjerë, që jemi njerëz më të mirë se sa të tjerët. Pra mund ndodh kjo. Dhe ne themi, ne jemi njerëz që besojmë tek Perëndia, ne shkojmë në kish, ne lexojmë Biblën, ne lutemi, ne i shërbejmë Zotit, ndryshe nga ata që nuk i shërbejnë Zotit. E gjitha më radhë, apo jo? A mund të ndodhë pra kjo? A mund të ndodhë që ne fillojmë që shijojmë bekimet e Perëndisë dhe të bekimeve të Hirit të Tij, dhe ne fillojmë të mendojmë që ne i meritojmë të gjitha këto gjëra? A mund të fillojmë të harrojmë kush jemi pa Krishtin dhe pse Perëndia na ka shpëtuar neve? A mund të fillojmë të mendojmë që unë jam i krishterë për veten time, unë jam i krishterë që Perëndia të më bekoj mua, që gjërat më shkojnë mirë mua, që jeta dhe gjërat e përditshme të shkojnë mirë, pra kemi një martesë mirë, kemi një familje me fëmijë të bindur e gjitha më radhë. Dhe fillojmë të mendojmë që ne i meritojmë këto gjëra dhe ne besojmë që Perëndia duhet na jap këto gjëra dhe arsyeja është sepse ne i bindemi atij. Por në fakt, mendoni për një moment, çfarë është kisha në vetvete? Çfarë thot Bibla që është kisha? Nëse do të pyesë dikush, çfarë është kisha? Fjala e Zotit na mëson që kisha është një tufë mëkatarësh që janë shpëtuar nga hiri i Perëndisë, asgjë më shumë. Apo jo? Kur ne harrojmë këtë, pra se kush jemi, dhe çfarë Krishti ka bërë për ne, atëherë ne bëhemi të pafrutshëm, ndalojmë së rrituri në besim, sillim përçarje në kish, dhe bëhemi të papërdorshëm për Perëndinë. Se mendoni? Në fakt, sot, si që kemi dhe ekran, nga Romakëve kapitulli 11, vargjet 16 dhe 24, do të shikojmë që diçka e ngjashme e tillë po ndodhte me besimtarët jo hebrejnë në kishën në Rom. Të cilët kishin filluar të mendonin pak se ata kishin diçka të veçantë në veten e tyre, që po bekoheshin nga Perëndia. Ata kishin filluar të shikonin me mburrje, po mburreshin ndaj hebrejve, besimtarë dhe jo besimtarë, dhe kishin filluar të shikonin madje ata me përçmim, me përbuzje. Perëndia u kishte dhënë atyre madje një apostull të madh, si apostullin Paul, që ishte hebrej. Edhe ata kishin filluar të mendojnë që po, ne jemi njerëz veçantë, Perëndia ka dërguar madje një apostull kaq të veçantë si apostulli Paul, që mund të konsiderojmë mbas apostullit më të mirë. Ose përdorën të terma. Tani, ju e dini që ne gjatë Romakëve kapitulli 9 deri 11, çfarë ne kemi parë është që Perëndia është besnik, apo jo? Fjala e tij, premtimet e tij dhe planet e tij nuk dështojnë kurrë. Dhe ne mund të varim madje të gjithë përjetësinë, mund të varim të gjithë jetën tonë të përditshme te fjala e Perëndisë, te besnikëria e tij ndaj fjalës së tij. Asgjë tjetër në fakt nuk e demonstron besnikërinë e Perëndisë ndaj premtimeve të tij se sa dashuria në fakt e pandryshuar e tij ndaj kombit të Izraelit, kombit të tij të zgjedhur, një komb në fakt që ka bërë çdo gjë që Perëndia në fakt të mos t'i mbajë këto premtime, dhe një komb që ka bërë çdo gjë duke shkelur të gjitha urdhërimet e Perëndisë, duke shkelur në fakt mbi dashurinë e Perëndisë. Pra edhe një, dëgjoni pak më mendje. Izraeli ka bërë çdo gjë, i ka dhënë çdo lloj arsye të mundshme Perëndisë për ta braktisur Perëndia, si kombin e tij të zgjedhur. Megjithatë, Perëndia mbetet plotësisht, tërësisht i përkushtuar ndaj premtimit të tij, dhe ai mbetet i vërtet në mënyrë të pandryshueshme, në mënyrë të palëkundshme ndaj dashurisë së tij. Dhe nuk e bën këtë për Izraelin, por për hir të emrit të tij që ai është plotësisht besnik.
pavarësisht nga mëkatet e tyre, pavarësisht nga mohimi i tyre i Krishtit si kom, pavarësisht nga mosbesimi i tyre, Izraeli vazhdon të mbetet në planin e Perëndisë. Kjo është e vërteta që ne kemi qenë duke parë të Romakëve kapitulli 9 deri në 11. Këto në fakt kapitulli edhe një herë demonstrojnë sa besnik që është Perëndia ndaj premtimeve të tij. Dhe ne mund t'i besojmë atij plotësisht, tërësisht. Fjala e Perëndisë nuk dështon kurrë. Dhe Perëndia mban çdo premtim të fjalës së tij dhe ai do të realizojë gjithçka që ai ka thënë në fjalën e tij. Çfarë Perëndia premton në fjalën e tij, ai do ta bëjë, ai do ta mbajë. Çfarë ne kemi parë është që Perëndia, çfarë po kemi parë, çfarë po shohim, që ai ka braktisur Perëndia Izraelin si kom, sepse ata e kanë hedhur poshtë birin e tij, Krishtit, dhe ungjillin e tij. As pak, apostulli Paul thotë as pak. Perëndia ka premtuar që do ta shpëtojë Izraelin, ka premtuar që ai do ta bekojë Izraelin dhe do ta mbajë premtimin e tij, sepse ai ka dhënë fjalën e tij. Dhe kur Perëndia i jep fjalën, Perëndia nuk të riqet. Ne kemi mësuar te Romakëve 9 që Perëndia në planin e tij sovran çfarë ka bërë? E ka vënë me një anë përkohësisht kombin e Izraelit. Dhe në kapitullin 10 çfarë kemi mësuar? Në kapitullin 10 kemi mësuar që arsyeja në fakt është për shkak të mosbesimit të kombit të Izraelit. Dhe në fakt në fund të kapitullit 10 kemi mësuar që Perëndia i ka akoma të shtrira duart e dashurisë së tij ndaj kombit të tij të zgjedhur të pabindur, mosbesues dhe kundërshtues ndaj tij. Dhe kështu që në mënyrë të natyrshme, kapitulli 11 ka filluar në këtë mënyrë. Edhe kemi parë në javët që kanë kaluar. Fillon me një pyetje që pak a shumë ai ka filluar në kapitullin 9. Unë pra, them apostulli Paul, shpresoj që keni hapur Biblën te Romakëve kapitulli 11, edhe ai thotë kështu. Unë pra them, a thua Perëndia e hodhi poshtë popullin e vet? Pra mund ta hedh Perëndia poshtë popullin e tij? Dhe ai jep një përgjigje të prerë, as pak në asnjë mënyrë. Në vargjet 1 deri në 10 që ne kemi parë tashmë, kemi parë që Perëndia nuk e ka braktisur të gjithë Izraelin në mosbesimin e tyre, por e ka braktisur në mënyrë të pjesshme, në mënyrë që ta disiplinoj, ta kthejë vetvetja. Pastaj kemi parë herën e kaluar atë vargje që nxorri gazi, në fillim fare, shpresoj që i mbani mend. Kemi parë vargjet 11 deri në 15 që rrëzimi i Izraelit, pengimi i Izraelit nuk ishte pengimi i tillë që shkaktoi rënien përfundimtare të Izraelit, por ishte një rënje e përkohshme me një qëllim të saktuar. Në fakt, cilët ishin këto qëllime? Nuk e di, mbani mend, herën e kaluar në vargjet 11 deri në 15 kemi parë 3 faza të bekimit të Perëndisë pavarësisht nga mosbindja e Izraelit. Ai thotë që jo vetëm që izraelitët nuk u penguan për të rënë përfundimisht, por të rrëzuar për të mos u ngritur më, por për më tepër ai thotë 3 gjëra kryesore. Akoma më shumë, pra kemi këtë ta shtuquajturën frazë të preferuar të apostullit Paul që nga kapitulli 5. Akoma më shumë thotë, përmes shkeljes së tyre, përmes mëkatit të tyre, u erdhi thotë shpëtimi kombeve që t'i shtirë ata në xhelozi. Dhe mendoni pak për një moment. Pra Perëndia, pavarësisht nga mëkati i tyre, që ishte mëkati i tyre, bëri që të vinte shpëtimi thotë te kombet e tjera, dhe përmes bekimit të kombeve të tjera të fuste ose të shtinte xhelozi në kombin e vetë Izraelit, në mënyrë që duke parë ata kombet duke u bekuar, vetë ata të ktheheshin tek Perëndia. Pra nga mohimi i ungjillit prej tyre, kombet u shpëtuan dhe ne kombet në vend të Izraelit u bëm mjeti i bekimit të Perëndisë për të bekuar botën me ungjillin. Perëndia pra bekoi kombet, bekoi ne, pavarësisht nga mëkati, shkelja e izraelitëve. Dhe përmes mosbindjes së tyre, solli bekimin e kombeve. Akoma shumë, thot apostulli Paul, qose Perëndia thot solli bekimin e botës përmes mosbesimit të tyre. Çfarë do të ndodhë, thot apostulli Paul, kur i gjithë kombi i Izraelit do të shpëtohet? Do të ketë një bekim akoma më të madh, jo vetëm për Izraelin, por për gjithë botën mbar që do sjellë mbretërinë mesianike të Jezu Krishtit për 1000 vjet. Madje vetë apostulli Paul në vargjet 13 dhe 15 do të rrojë të shpjegoj pak pozicionin e tij si apostull, edhe ai thotë që ai vërtet është apostulli i jo hebrejve. Ai u shërben jo hebrejve. Ai është i nderuar. Unë jam
e kam privilegj që të shërbej juve. Por ndërkohë që ju shërbej, thot ju ungjillin, bëhen xhelos, thot hebrejnë, në mënyrë thot që të shpëtoj disa prej tyre. Pra që Perëndia të bekoj Izraelin dhe të bekoj botën. Pra braktisja e përkohshme edhe një herë Izraelit kishte një qëllim të përkohshëm, kishte qëllimin e bekimit të kombëve dhe në kthimin të vetë kombit të Izraelit të vetë Perëndia. E mrekullueshme apo jo e manishme. Hiri i Perëndisë është i pa imagjinueshëm, i mrekullueshëm, mahnitës. Dhe ne mund të mbahemi plotësisht, tërësisht tek fjala e Perëndisë, tek çfarë ai premton. Dhe mund të bindemi atij në çdo situatë, sepse Perëndia ynë është i madh dhe besnik. Ai ka çdo gjë në kontrollin e tij të plot për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Tani sot ne do të kthejmë vëmendjen tonë tek vargje 16 deri 24, siç e keni në ekran, edhe unë shpresoj që keni hapur tashmë në Biblën tek Romakëve kapitulli 11. Edhe çfarë do të bëjmë është që do lexojmë këto vargje së bashku, pra ju duke ndjekur Biblën tuaj, edhe unë duke lexuar përpara jush, dhe pastaj do të kërkojmë bekimin e Zotit mbi fjalën e tij për sot. Mbi ata që kanë vesh për ta dëgjuar dhe zemër për ta pranuar. Edhe lexojmë së bashku këto vargje. Por nëse buka e parë është e shenjtë, atëherë është i shenjtë edhe brumi. Dhe nëse rronja është e shenjtë, atëherë të shenjta janë edhe degët. Edhe sikur të putën disa degë, tipra që ishe ullastër u shartove në vend të tyre dhe u bërë pjesëtar i rrënjës dhe i mbajmërisë së pemës së ullirit. Mos u mburr kundër degëve, por nëse mburrësh kundër tyre, nuk je ti që mban rrënjën, por rrënja të mban ty. Dhe do të thuash pra, degët u këputën që të shartohen mua. Mirë, ato u këputën për mos besimin. Po ti, që ndron për shkak të besimit, mos u mbaj më të larg, por druaj. Sepse nëse Perëndia nuk i kurseu degët natyrore, shiko, se mos nuk të kursen edhe ty. Shipra, mirësinë dhe rreptësinë e Perëndisë. Rreptësinë mbi ata që u rrëzuan dhe mirësinë ndaj teje. Nëse ti do të qëndrosh në mirësinë e Perëndisë, përndryshe edhe ti do të këputesh. Kështu edhe ata, nëse nuk do të qëndrojnë në mosbesim, do të shartohen, sepse Perëndia është i fuqishëm të shartojë ata përsëri. Sepse nëse ti u këpute nga ullastra, që prej natyre ishte e egër dhe u shartove kundër natyrës në ulli të butë, sa më tepër këta, akoma më shumë këta, thot këto, që janë degë prej natyre, do të shartohen në ullirin e vetë. Dhe të lutemi së bashku. Po dhe dashqëllor, ne lutemi tani, vim në praninë tënde të shenjtë, kërkojmë o Zot që ti ma të frymësën të shenjtë të na mësosh fjalën tënde. Bekoje fjalën tënde o Zot, në gjithë secilin për që dëgjon fjalën tënde. Dhe bekuar qofsh ti për jetë. Amen. Vërtet që ne do të shikojmë në fakt sot këto vargje dhe këto vargje në fakt na tregojnë gjithashtu që braktisja e pjesshme, e përkohshme me një qëllim caktuar, gjithashtu shërben si një paralajmërim i fortë, jo vetëm për besimtarët jo hebrej në Rom, por është këto vargje në fakt një paralajmërim i fortë për çdo besimtar dhe këto vargje një paralajmërim shumë i fortë për secilin prej nesh. Pra dhe ju ftoj që të dëgjoni me të përmendje, sepse këto vargje janë një paralajmërim shumë i fortë. Dhe Perëndia na do neve, edhe ai që të paralajmëron të do, apo jo. Edhe unë kam dëshirë, nga dashuria që unë kam për ju, kam dëshirë që të paralajmëroj atë çfarë paralajmëron fjala e Perëndisë. Kështu që ju ftoj që të dëgjoni me vëmendje këto vargje flasin për paralajmërimin që kanë të bëjnë me mendjemadhësinë frymërore. Mesazhi që në fakt ne do shikojmë sot, kisha dhe vargjet këtu, është ky. Në mënyrë që ne të ecim me përulësi përpara Perëndisë, ne duhet të mbajmë mend vazhdimisht që shpëtimi i tij dhe çdo bekim tjetër është me anë të hirit Perëndisë. Pra edhe një herë, çfarë duhet mbajmë mend çdo ditë? Që shpëtimi që ne kemi marrë nga Perëndia dhe çdo bekim i tij është me anë të hirit të tij, është dhuratë e tij. Dhe duhet të ecim me besim të vazhdueshëm duar-bosh dhe me frikë para mirësisë Perëndisë dhe rreptësisë së tij.
Dhe në fakt çfarë do të shikojmë janë 4 kujtesa të rëndësishme të përditshme të hirit Perëndisë. Pak janë 5 të bëjnë e ka drejt, pas më dojnë. Janë 5. Në që unë kam bën 5 do bëjnë. 5 kujtesa të rëndësishme. Nuk do të ndalem të lexoj të gjitha, por do t'i zbulojmë njërin pas tjetrës, dhe të marrim kujtesën e parë. Kujto çdo ditë që shpëtimi ynë është dhuratë falas vetëm i hirit Perëndisë përmes Zotit ton Jezu Krisht. Dhe shikoni edhe një herë vargun 16. Apostulli Paul ju ftoi edhe një herë të shikoni në vargun që keni përpara dhe ose në ekran, se do është më lehtë për të ndjekur çfarë jam duke thënë, ose për ndryshe do të më humbisni ose do t'ju humbason juve, njëra nga këto do të ndodh. Kështu që ftoj të dëgjoni me vëmendje. Apostulli Paul çfarë po bën është po vazhdon të na tregojë neve në detaje pse Perëndia nuk e ka braktisur Izraelin dhe Perëndia do të vazhdojë ose më saktë do ta shpëtojë tërë kombin e Izraelit. Për këtë ai përdor 2 ilustrime nga Vjatra e Vjetër. Çfarë po thot apostulli Paul në këtë vargje është që duke ilustruar çfarë ai ka thënë dhe vazhdon të thot përmes 2 analogjive. Dhe të marrim analogjinë e parë. Në fakt, fatkeqësisht përkthimi ynë në shqip shpeshherë lën për dëshiruar edhe ka një korrigjim të vogël nga ajo, por e keni në ekran. Vargu thot: nëse brumi i parë është i shenjtë, atëherë është i shenjtë dhe i tërë brumi. Edhe kjo analogji vjen nga numrat 15, 17 dhe 21, mund të marrni shënim që do të shikoni kohën tuaj. Por tek numrat 17, ke numrat 15, 20 thuhet kështu: nga prodhimi i parë i brumit tuaj do të paraqisni thot një kulaç si ofertë e lartë, do ta paraqisni si një ofertë e lartë e lëmit, pra e grurit. Tani, dëgjoni më vëmendje. Perëndia ju kërkoi izraelitëve që nga fruti i parë i brumit, pra një pjesë e vogël e brumit, pra çdo familje izraelite, të bënte një kulaç dhe t'ia afronte Zotit në tempull ose t'ia jepte priftit. Dakor? Ky kulaç bëhej ushqim për priftin, por ishte në vetvete një ofertë për Zotin. Edhe çfarë kuptimi kishte? Çfarë ky ishte fruti i parë që ai kishte marrë nga të korrat. Perëndia gjithmonë po ju mësonte izraelitëve që çdo gjë i përket Perëndisë dhe çdo gjë duhet i shenjtërohet Perëndisë. Çdo gjë pra shenjtërohet do thotë vini me një anë. Kur ata merrin një pjesë pra nga ky brumi i parë, i jepej priftit dhe kjo ishte një mënyrë simbolike për të thënë që unë ja ofroj këtë Zotit dhe unë dua që t'ja kushtoj të gjithën Zotit dhe unë dua që t'i shënderohet atij dhe kjo simbolizon, pra kjo pjesë e vogël simbolizon që tëra i përket atij. Edhe unë e jap atë me dëshirë. Kështu që, edhe një herë, i gjithë brumi, thot apostulli Paul, ishte shenjtëruar në aktin e dhënies së një pjese të vogël të atij brumi. Me një fjalë po thua ose dikush ko ofron një frymë të tillë të frutit të parë, po thot kështu: falënderit Zot, e kuptoj që ti ke siguruar këtë të gjithën. Unë të ta jap ty përsëri në kuptimin që ndërkohë që ushqen trupin tim, unë të ofroj trupin tim ty. Për vetën time të ofroj ty. Unë dua që të më ushqej mua, që të bëj vullnetin tënd dhe të bëj qëllimin tënd dhe gjërat të jenë për lavdinë e emrit tënd. Pra çdo herë që ofrohej një frut i parë, pra kjo pjesë e vogël, nuk kuptonte kushtimin tërësor të familjes të individit ndaj Zotit. Pra, nëse apostulli Paul thotë, nëse është i shenjtë një pjesë e brumit, i shenjtë thotë është i gjithë brumi. Fjala i shenjtë do thotë, e thash pak më sipër, vënë me një anë, shenjtëruar, kushtuar Perëndisë në kuptimin e ndarë veçantë për një qëllim të caktuar, për të përdorur jo për të mos u përdorur asnjë gjë tjetër, për të përdorur vetëm nga Perëndia dhe vetëm për Perëndim. Dakor? Nëse fruti i parë, pra, është veçuar për Perëndin, dhe atëherë tërë brumi është i shenjtë. Pra ky është kuptimi i analogjisë. Tani, pastaj kjo analogji e parë, pastaj vim te analogjia e dytë në vargun 16. Nëse rrënjët janë të shenjta, të ndara veçantë, po kështu edhe degët. Është e njëjta ide. Pra nëse rrënjët janë kushtuar Zotit, edhe çfarë rrënjët janë kushtuar Zotit, apo jo?
ndërkohë që Izraeliti shkon në fushë dhe thotë, unë po e mbjell këtë pemë dhe po e mbjell këtë farë të vogël, dhe ndërsa unë e mbjell ja kushtoj atë Zotit. Dhe pastaj çfarë del prej rrënjëve i kushtohet gjithashtu Zotit, edhe unë që ha nga fruti i kushtohet Zotit. Ai thotë kështu me fjalë tjera, unë e mbjell për lavdim dhe nderimin tënd, dhe dua që çdo gjë që vjen prej saj të më ushqejë mua, që unë të shërbej ty më mirë. Kështu që kur shenjtëroi rrënja, nuk kuptonte që edhe degët i përkisnin Zotit. Kështu që çfarëdo pjesë e vogël që ishte kushtuar Zotit, kjo ishte mënyra simbolike për të thënë që e tëra i përkiste Perëndisë. Kjo ndodhte në grurin, me frutat, me kohën që bëhej ditën e shtunë, që i jepej Zotit një pjesë e kohë me parat, pra me gjithçka që ofroi Perëndisë, thuaj që gjithçka i takon Perëndisë dhe gjithçka që vazhdon për lavdinë e tij. Shpresoj që ne i shikojmë edhe ofertat tonë në të diela. Edhe ne kur ofrojmë një pjesë të ofertës tonë, domethënë një pjesë të çfarë na ka dhënë Zoti, ne jemi duke thënë që gjithçka është e Zotit, i përket atij, dhe unë ta jap atë me falënderim dhe që ti ke siguruar gjithçka për jetën time. Parat gjithçka përket ty dhe unë përkas ty. Çfarë synon apostulli Paul tani me këtë analogji? Nëse një pjesë e judenjve janë kushtuar Zotit, atëherë duhet i përkas edhe pjesa tjetër e kujt? E Izraelit. Kush është fruti i parë? Fruti i parë, në fakt, kush janë të parët e Izraelit që u shpëtuan për herë të parë? Abrahami, Isaku, Jakobi, Jozefi, Etri, patriarkët. Por më duket që më shumë apostulli Paul ka në mendje këtu Abrahamin. Këtu filloi personi i parë që Perëndia thirrri dhe shpëtoi, dhe këtu është zanafilla e kombit të Izraelit që Perëndia do të shpëtonte dhe do të përdorte. Kështu që nëse Perëndia shenjtëroi për veten e tij, pra ndau veçantë për veten e tij, një pjesë të brumit apo rrënjët, po ashtu edhe gjithë brumi, edhe gjithë rrënja, në fakt gjithë çfarë del nga rrënjët degët i kushtohen Perëndisë. Pra nëse Perëndia ka shenjtëruar, ka vënë me një anë për veten e tij Abrahamin, atëherë ai do të ndajë veçantë edhe degët që do të dalin nga Abrahami të gjithë. Me fjalë të tjera, apostulli Paul po thotë, ju judenj e dini shumë mirë që nëse një pjesë e një gjëje që është vënë me një anë, veçuar, ajo synon të thotë që e gjitha do të shenjtërohet Perëndisë. Nëse Perëndia shenjtëron rrënjët dhe Perëndia shenjtëron frutin e parë, që është Abrahami dhe Etrit, kjo do të thotë që ai do të shenjtërojë vetes së tij gjithë pjesën tjetër. Apostulli Paul po thotë që ata janë shenjtëruar në shenjtërimin e Abrahamit. Vargu në fakt që ne po shikojmë tani, është pjesë e lidhur me vargjet që ne kemi parë nga hera e kaluar, por sigurisht që shërben edhe baza për vargjet që ne vinë më pas. Si brumët edhe rrënjët janë një tablo, pejma ullirit në fakt, apo rrënja, janë populli i Perëndisë, një tablo e popullit Perëndisë. Çfarë po thotë apostulli Paul është që nuk ka jetë, nuk mund të ketë pjesë ose qendrit popullit Perëndisë pa u lidhur në mënyrë të gjallë me rrënjët, pra nga zanafilla, ne jemi bijtë Abrahamit, por me anë të besimit, apo jo. Mburrja këtu, në fakt në këtë moment, e një jo besimtari nuk ka vend. Mburrja e besimtarëve hebrejnë, jo hebrejnë, ndaj hebrejnëve, ose jo besimtarë, apo besimtarë nuk kishte vend. Pse? Sepse gjithçka është me anë të hirit Perëndisë, apo jo? Perëndia në hirin e tij bëri Abrahamin që edhe gjithë pjesën tjetër të ishte pjesë e popullit Perëndisë, pjesë e kombit të tij që e ka zgjedhur për veten e tij. Pra ai do të shpëtojë, me fjalë tjera, nëse ka shpëtuar një pjesë, do shpëtojë të gjithë Izraelin, por e ka shpëtuar nga hiri i tij. Perëndia ka thirrur çdo pjesë në hirin e tij dhe çdo gjë që i përket Perëndisë është shenjtëruar atij, i përket atij në hirin e tij. Pra edhe jo hebrejt janë pjesë e rrënjës, që ne do ta shikojmë mbrapa, pjesë e popullit Perëndisë, jo ndonjë gjë veçantë të tyre, por është favori i Perëndisë ndaj tyre. Në hirin e Perëndisë, në hirin e tij Perëndia na ka shpëtuar neve, dhe në hirin e tij ne vazhdojmë të qëndrojmë në Perëndinë, në shpëtimin e tij. Pra gjithë historia e popullit Perëndisë, pra gjithçka që ka bërë Perëndia, që nga Abrahami dhe vazhdon të bëjë, është historia e hirit të tij, e shpëtimit të hirit Perëndisë. Prandaj ne le të mbajmë mend që çdo kohë, në çdo rast, ne jemi shpëtuar me anë të hirit të Perëndisë. Pra çfarë do të thotë kjo? Le të kujtojmë që nuk ka asgjë të veçantë tek ne,
por vetëm Perëndia në mirësinë e tij që filloi që nga Abrahami, edhe që ai ka premtuar që do të shndërrojë edhe pjesën tjetër pra gjithë kombin e Izraelit, por njëkohësisht edhe ne që na ka futur në këtë rrënjë dhe ne jemi shndërruar nga hiri i Perëndisë, ne jemi shpëtuar nga hiri i Perëndisë dhe nuk meritojmë as pak shpëtimin e tij dhe bekimin e tij. Kështu që le të kuptojmë që çdo ditë le të kuptojmë që ne jemi shpëtuar prej hirit të tij. Kjo na çon ne faktikisht tek, shpresoj që nuk ka qenë shumë ngatruar pika e parë. Është disi pak e vështirë ta shohim nëse shkon me vargjen përpara apo shkon me vargjet që vinë më mbrapa, por mund të ketë lidhje me të dyja, por ideja kryesore është që Perëndia në hirin e tij ka shpëtuar një pjesë e Izraelit, do shpëtoi edhe pjesën gjithë Izraelin dhe njëkohësisht na ka bërë edhe pjesë të shpëtimit të tij anë të hirit të tij. Tani, kjo na çon neve tek kujtesa e dytë. Kujto që në hir nuk ka vend për mburrje, por vetëm për përulësi. Edhe gjejmë në vargjet 17 dhe 18. Dhe ky është paralajmërimi i parë, i fortë. Apostulli Paul vazhdon të flasë në mënyrë metaforike. Apostulli Paul po i drejtohet me një paralajmërim tepër të fortë besimtarëve jo hebrejnë, na drejtohet gjithashtu edhe neve. Ne besimtarët, pra ai thotë ju jo hebrejnë, që në tekst apostulli Paul si ka quajtur. Na quhen edhe neve ullastër, në fakt që është degë e ullirit të vjetër, degë e ullirit të egër. Perëndia na ka marrë, ne thotë, dhe na ka shartuar në ullirin e butë, që është populli i Perëndisë. Ai u kujtoi atyre që ata çfarë kanë qenë? Kanë qenë një degë ulliri e egër, pas një lloj vlere, dhe që nuk kishin asnjë lloj lidhje me në fakt me trungun, me rrënjën, pra me popullin e Perëndisë, dhe Perëndia ka vendosur aty. Pali u kujton atyre, edhe neve, jo hebrejve, që ne ishim një popull pa Krishtin, ishim pa shpëtimtar, ishim të huaj për qytetarinë e Izraelit, siç na thuhet Efesianëve 2:11-22, të huaj për beslidhjen e premtimit të Perëndisë, pa shpresë dhe pa Perëndi në botë. Pra këta ishim ne, ndërkohë që Izraeli tashme kishte gjithë premtimet, gjithë privilegjet dhe gjitha gjërat që ai na ka treguar tashme. Edhe kush ishin këta që ai quhen ullastër ose që i quhen në fakt ullir i egër? Ata në fakt janë pagan, krejtësisht të humbur, pa Perëndin, dhe çfarë ka bërë Perëndia? Perëndia në hirin e tij i ka marrë, edhe i ka futur, i ka shartuar në ullirin e butë, dhe na ka bërë neve pjesë të popullit të tij, premtimeve dhe beslidhjes së tij. Apostulli Paul na ka kujtuar neve të Romakëve kapitulli 9, në fakt shikoni të Romakëve kapitulli 9, vargjet 4 deri në 5, që Izraeli është populli i Perëndisë, në cilin Perëndia i dha beslidhjen Abrahamit, që përmes pasardhjes së Abrahamit, që është Krishti në pasardhjes në mish, që është Krishti, do të bekonte jo vetëm Izraelin, por do të bekonte gjithë kombet. Që e gjendë të Sanatilla 12:1-3, por të Romakëve 9, 4-5, shikojmë që gjitha premtimet dhe gjithë shka, në fakt i përkisnin kombit Izraelit. Vargjet 4-5, lexojmë edhe njëherë, të cilët janë Izraelit dhe atyre u përket kush? Birëria, lavdia dhe beslidhjet dhe shpallja e ligjit dhe shërbeset e Perëndisë dhe premtimet. Të tyre janë edhe ethrit, për tyre rrjedh sipas mishit Krishti, i cili është përmbi çdo gjë Perëndi i bekuar për jetë. Amen. Pra, apostulli Paul po i kujton atyre, le të kthehemi tek Romakëve 11, vargjet 17-18, që ai përshkruan çfarë ka ndodhur me një mënyrë që në fakt nuk është një shartim normal, apo jo. Ne gjithë dim shpresoj që kemi pak idenë për shartimin. Zakonisht merren degët e një peme të butë dhe shartohen në një pemë të egër, që si një trung. Këtu apostulli Paul në fakt përshkruan të kundërtën. Se parë mbani mend që ilustrimet shkojnë deri në një farë pika dhe nuk synojnë që ilustrimet të jenë pika teologjike të pafundme. Zakonisht ilustrojnë në një pikë dhe kur ke më shumë se një pikë, pra një predikues ja ke fut kot. Kështu që së dyti, pastaj mbani mend që apostulli Paul çfarë përshkruan? Përshkruan diçka që është kundër natyrës. Por megjithatë, në Izrael njihej ky lloj shartimi. Në fakt, kur një ulli i butë ishte vjetruar shumë dhe nuk prodhonte më, çfarë bëhej?
merreshin dega ullirit të egër dhe shartoheshin në ullirin e butë, dhe kjo ishte një mënyrë për ta gjallëruar në fakt, për ta filluar të prodhonte më shumë ullirin e butë. Dhe fillon të jepte përsëri frut. Dakor? Apostulli Paul në fakt po ilustron që degët e ullirit të butë janë ndara, domethënë është duke folur edhe për gjithë popullin e Perëndisë, por edhe duke folur edhe për kombin e Izraelit, dhe jo gjithë që janë Izrael, tashmë ne ka treguar ai, por janë kombi Izraelit që Perëndia kishte zgjedhur që të ishin pjesë e popullit të tij, të zgjedhur, dhe të jepnin frut përmes shpëtimit në Krishtit. Megjithatë, çfarë që ndodhi, ata kishin refuzuar Krishtin, dhe ai do na tregojë më vonë që ata ishin kputur si deg që normalisht ishin supozuar të ishin pjesë e popullit të Perëndisë për shkak të mosbesimit të tyre. Si hebrejt dhe jo hebrejt bëhen pjesë e rronjës, pra e bëhemi bijtë e Abrahamit, bëhemi pjesë e popullit të Perëndisë si përmes shpëtimit të Perëndisë në hirën e tij me anë të besimit në Jezu Krishtin. Tani, vini re çfarë u kujton apostulli Paul besimtarëve jo hebrej në Rom që na kujton edhe në neve. Është e vërtetë thotë që izraelitët janë kputur dhe janë hequr nga vendi i tyre, pra Perëndia i ka shkputur ata si deg sepse nuk po jepnin frut dhe arsyeja ishte mosbesimi i tyre. Por nga ana tjetër, thotë jo hebrejt që jemi ne, secili për nesh jemi bërë pjesë e popullit të Perëndisë, po si? Kemi trashëguar të gjithë premtimet e popullit të Perëndisë, kemi trashëguar gjithçka, kemi marrë nga rronjët dhe nga trungu, dhe janë rronjët thotë që mbajnë degët dhe jo degët që mbajnë trungun. Prandaj nuk ka vend për mburrje thotë në asnjë lloj mënyre, pra nuk vjen bekimi nga vetja jonë. Ato po mendonin kështu. Me që ata janë shartuar nga Perëndia në vend të degëve të kputura, si vedhim ata kishin diçka të veçantë, kanë një arsye të veçantë. Por ai po na thotë që ato kanë qenë vetëm degët e egra të një ullirit të egra, asnjë gjë më shumë. Edhe kështu që ata po mendonin që diçka e veçantë ata kishin dhe bekimi vinte nga vetja e tyre, por ndërkohë që ata kishin qenë vetëm një deg ulliri e vjetër, pra pa Perëndi, pa asnjë lloj premtimi, ishin njerëz që ishin pagan, që nuk besonin fare tek Perëndia vërtet. Dhe megjithatë Perëndia në hirin e tij thotë, ju ka bërë pjesë e popullit të tij, dhe si mund të mburreni? Kështu që çfarë do thotë kjo për ne pra se të kalojmë tek të tjerat? Sigurisht që ne nuk mund të mburremi as ndaj hebrejve, por ne nuk mund të mburremi as ndaj jo hebrejve, jo besimtar apo edhe besimtar, sepse shpëtimi është tërë si dhuratë falas nga Perëndia. Ne nuk jemi më të mirë, ne nuk jemi më të zgjuar, ne nuk jemi më të ditur, ne nuk jemi më të mençur, apo nuk është se ka diçka të veçantë, një arsye të veçantë që Perëndia na ka bekuar neve, apo sepse ne po kërkonim Perëndinë, as sepse ne po kërkonim shpëtimin. Hiri shpëtues, falas, dhurat falas e hirit Perëndisë, ai na ka shpëtuar dhe na ka bërë neve pjesë të gjithë premtimeve të Perëndisë që ai ka dhënë në dhjatën e vjetër. Nëse ne jemi duke menduar, pra ne duke jemi ndjerë se ne jemi më të mirë se të tjerët, nëse ndjehemi si njerëz me vlerë të veçantë, ne nuk e kemi njohur mbase hirin e shpëtues Perëndisë. Nëse kemi filluar mbase të ndjehemi si të mirë, të veçantë, që kemi diçka të veçantë në krahasim me njerëzve të tjerë, jo besimtarët, apo edhe me besimtarët të tjerë nga kisha të tjera, nuk po ecim me hirin e Zotit, po ecim me veten tonë, sipas vetes tonë. Le të pendohemi sot përpara Zotit. Le të kujtojmë që Perëndia na ka pranuar dhe na pranon në Krishtin vetëm me anë të hirit. Jo sepse ne meritojmë, por shkretësisht dhurat, falas e hirit të tij. Le të mbajmë mend që kisha, edhe një herë çfarë është kisha? Kisha është një bashkësi mëkatarësh, të shpëtuar nga hiri i Perëndisë, që nuk meritojnë asgjë përveç dënimit të tij, por ne jemi shpëtuar për hirin e tij. Kështu që në mënyrë që ne të vazhdojmë të rritemi në hir, ne vazhdimisht duhet të mbajmë mend që ne jemi edhe mëkatarë, edhe bijtë Perëndisë. Të rritemi paralelisht duke mbajtur pra mend këto të dyja në njëjtën kohë. Më shumë rritem unë që kam parë që Zoti me hirin tim më ka rritur, më shumë kuptoj se sa mëkatar i madh që jam, më shumë kuptoj se sa nuk e meritoj në asnjë lloj mënyre hirin e tij, që vetëm hiri i Perëndisë dhe një mëshira e tij mund të shpëtojë një mëkatar si unë.
Kjo na çon neve të kujtesa e tretë e rëndësishme. Kujtohet që në hir nuk ka vend për mendjemadhësi, por vetëm për falënderim dhe mirënjohje të vazhdueshme. Tani, kur vinte vargjet 19 dhe 20, gjejmë paralajmërimin tjetër të tretë të fortë dhe ai merret me qendrim tjetër të besimtarëve jo hebrej në Rom. Edhe ata po thonin kështu. E po mirë. Nuk mburrem që un jam në një gjë e veçantë, nuk po mburrem që un jam pjesë e rrënjës që, domethënë, okay, më mban rrënja tani, domethënë nuk kam bërë ndonjë gjë, por thot degët u kputën, ato ishin të këqija, edhe duhet ketë një arsye të Perëndia që na vendos ne si degë aty sepse duhet kemi ndonjë gjë të veçantë. Në fakt kemi gjallëruar Izraelin. Jemi pjesë e popullit Perëndisë. Po si? Jemi pjesë e trungut, por vetëm për shkak të hirit Perëndisë. Dhe nuk ka vend që ne të mburremi, sepse ne ishim thjesht degu liri të egër. Dikush mund thotë, por unë jam më i mirë se hebrejnë që u larguan nga Zoti. Ato praktikën Perëndin, praktikën e vërtetën e tij. Do të mburrem jo ndaj Zotit, okay, s'kam që të them Zotit, por paktën do mburrem që jam më i mirë se sa ju dent. Unë jam më i mirë se sa ju besimtarët e tjerë. Unë besoj, ata nuk besojnë. Por ti pse beson? Beson sepse është dhuratë e hirit Perëndisë. Çfarë na bën neve pjesë e kishës, pjesë e shpëtimit, pjesë e popullit Perëndisë? A na ka bërë neve merita jon? Na ka bërë se kemi bërë ndonjë gjë të veçantë? A jemi është sepse ne jemi njerëz të mirë, sepse kemi diçka të veçantë? Jo, nuk ka as aspekt, as merita jon, as një gjë e veçantë tek ne, por është krejtësisht prej hirit Perëndisë, që ka sjell Krishtin, na ka shpëtuar dhe ka sjell të ndryshim në jetën tonë. Ne jemi shpëtuar vetëm përmes besimit duar-bosh, si një lypës në rrugë, që kur lyp ai nuk ka asgjë në dorën e tij përveç të duar-bosh, të duar të papastra, apo jo. Edhe ne kur arsye vetëm pse izraelitët thotë u kputën nga trungu, ishte nga mos besimi i tyre. Për shkak të mburrjes së tyre, në arrogancën e tyre, ata mendonin që nuk kishin nevojë për Krishtin, nuk mendonin që kishin nevojë për shpëtim. Ata në arrogancën e tyre menduan që ne mund t'i arrijmë vetë, nuk kemi nevojë për Perëndin, nuk kemi nevojë për shpëtimin e tij, ne jemi njerëz të mirë vetë, ne jemi bijtë e Abrahamit tashmë, nuk jemi as sklever as një gjë të tillë, nuk kemi nevojë për Krishtin. Dhe në mburrje dhe mendjesinë e tyre hodhën poshtë shpëtimin e Perëndisë. Por nga ana tjetër, ne që jemi bërë pjesë e popullit Perëndisë, cila është arsyeja? Edhe ai thotë, por ti qëndron thotë për shkak të besimit, mos u bëj, mos u mbaj më të lartë, por druaj. Pra, ai po thotë kështu, ata që mendojnë që janë të mirë, pra që mendojnë që janë më të mirë se të tjerët, që mendojnë që janë të veçantë, që kanë diçka të veçantë gjithë më rrap që kanë thënë, apo që madje un kam besim. Un kam besim, apo s'kam besim. Po kush ta ka të besimin? Efesianëve 2:8-9 thotë që besimi është dhuratë e Perëndisë ndaj teje. Si mund mburresh për diçka që si mund mburret një lypës sepse ka shtrirë duart e tij për të lupur? Si mund mburremi ne për besimin duar-bosh që nuk kemi dhënë asgjë? Dhe që madje vetë besimi është dhuratë nga Perëndia. I gjithë shpëtimi është dhuratë nga Perëndia. Pra sot është dita e shpëtimit. Sot ju ftoj ju të mendoni nga vetëdrejtësia juaj. Ju që mendoni që jeni njerëz i mirë, apo që keni filluar të mendoni që ka diçka të veçantë tek ju. Që jeni më i mirë se sa të tjerët, për që përbuzni të tjerët. Një provë thelbësore që një krishter jo hebrej ka marrë hirin e Perëndisë, është mënyra se si trajton judejt të apostullit Paul, apo jo? Mënyra se si ata trajtojnë judejt si besimtarë apo jo besimtarë është treguese nëse ata njohin hirin e Perëndisë. Një provë thelbësore nëse ne kemi njohur hirin e Perëndisë, nëse ne jemi shpëtuar, është si trajtojmë ne jo besimtarët. Si trajtojmë ne besimtarët? I trajtojmë me përçmim? Si themi ne? Unë nuk jam si ai mëkatari korruptor, unë nuk jam një politikan i qelbur, unë nuk bëj gjëra të tilla, unë nuk vjedh, unë nuk gënjej, unë nuk bëj asnjëherë nga ato gjëra të tilla. Në fakt, çdo herë që ne shajmë politikanët, ne po themi që ne meritojmë hirin e Perëndisë. Apo këdo shajmë ne, nuk ka rëndësi. Këdo që ne shkojmë me përçmim, do thotë që diçka nuk kemi kuptuar si duhet në hirin e Perëndisë. Apo ne jemi më të mirë se sa ata kriminalë. Një herë më tha dikush, okay, pse na predikon kaq keq? Ne nuk jemi kriminalë, pse na thua her pas here që jemi mëkatarë, ne nuk jemi kriminalë. Nuk jemi as njerëz të këqij, pse na bën kaq të këqij? Më e paktë që mund themi është se nëse ne nuk po jetojmë
Nëse ne po ecim në këtë mënyrë, më pak që mund të themi është që ne nuk po ecim sipas Hirit, dhe më e shumta mund të themi që mbase nuk jemi shpëtuar. Arsyeja vetme që Perëndia nuk na dënon, nuk na kput nga populli i tij, është sepse na ka dhuruar besimin dhe që me anë besimit të tij ne qëndrojmë, siç e kemi parë në Efesianëve 2:8-9. Besimi përjashton mburrjen. Nuk ka dhënë për mburrje, nuk ka dhënë për mendjemadhësi, por vetëm për ulje, mirënjohje dhe falënderim ndaj Zotit. Le të kalojmë tek kjo na kujton tek kujtesa e 4. Kujto që nëse është vetëm me anë të Hirit, ne mund të ecim vetëm me anë të besimit duar-bosh dhe me frikë para mirësisë së Perëndisë dhe rreptësisë së tij. Tani, së katërt kemi një paralajmërim akoma më të fortë. Nëse një person thotë, megjithëse thotë që jam besimtar, po vazhdon të jetojë me arrogancë, vazhdoi të jetojë me mendjemadhësi, që si një njeri mirë, më i mirë se të tjerët, si i veçantë, që nuk ecën me përulësi, që nuk ka frikë nderuese ndaj Perëndisë, Apostulli Paul çfarë thotë? Ai duhet të ketë parasysh që për të njëjtën arsye që Perëndia nuk i kushteu hebrejt, nuk do të kushtej thot as ty. Shpëtimi që ne marrim nga Perëndia në hirin e tij është falas, por megjithatë nuk mund të prodhoj një qëndrim arrogant, mendjemadh të tillë. Prandaj duhet kemi thot frikë Apostulli Paul nga Perëndia që mund të kapus neve, sepse ne tregojmë që në fakt nuk jemi deg nuk kemi bërë pjesë e ullirit të butë. Jemi vërtet një deg e egër ulliri, asgjë më shumë. Apostulli Paul i fton afton edhe neve që të meditojmë mbi mirësinë dhe mbi rreptësinë e Perëndisë, rreptësinë e tij mbi ata që u rrëzuan dhe mirësinë e tij ndaj nesh. Perëndia ka qenë mirë me ne mëkatarët, jo sepse ne meritojmë, por sepse në hirin e tij ai ka treguar dashuri dhe na ka dhëruar në shpëtimin e tij me anë të besimit në Krishtin, besimit duar-bosh. Madje në vargu 22 shikoni çfarë thotë Apostulli Paul. Ndaj teje, nëse ti thotë do të qëndrosh në mirësinë e Perëndisë, përndryshe edhe ti thotë do të kputesh. Tani, dëgjoni pak më mendje. Nëse ne nuk qëndrojmë në mirësinë e Perëndisë, nëse ne nuk këmbgulem në mirësinë e Perëndisë, Perëndia thotë do të na kpus. Nëse mirësia e Perëndisë apo rreptësia e Perëndisë qëndron mbi ne nga se varet. Pra si e di unë që Perëndia nuk do të tregohet i rrep me mua, por ai do të vazhdojë të tregohet i dashur me mua. Varet nëse vazhdojmë të besojmë apo nuk vazhdojmë të besojmë. Por ndaloni një sekond. Vjata e re është mbushur me plot paralajmërime të tilla, për shkak se një person është antar i një kishe, për shkak se ai ka rrëfyer që beson në Krishtin. Nuk do të thotë që ai është shpëtuar. Mund të jesh pjesë e një kishe, por nuk do të thotë që je i shpëtuar. Pra nuk të bën të shpëtuar që je pjesë e një kishe. Tani, pyetja që shtrohet, si mund ta shpjegojmë këtë pasazh në krahasim me Romakëve 8:9, ku ne kemi mësuar që Perëndia na ka zgjedhur dhe ai do të shpëtojë deri në fund. Të zgjedhurit e tij dhe asnjë nuk do të humbas. Pra si mund, a nuk ka një kontradikt këtu? Një pjesë e përdorin këtë vargje për të thënë që humbet shpëtimi. Jo, shpëtimi nuk humbet. Bibla thotë që nuk ka asnjë vend që shpëtimi humbet. Por çfarë duke na thënë? Është duke na paralajmëruar. Këtu qëndron paralajmërimi dhe ne njëkohësisht nuk duhet ta zhbëjmë paralajmërimin dhe të themi, ok, unë do shkoj te Romakëve kapitulli 8, 30 deri 31 apo Romakëve 11:5-6 dhe të themi, ok, besimtarët e shfaqsuar, ata që kanë besuar një herë nuk do të humbasin kurrë. Jo. Bëni një krahasim të gabuar. Pra nuk mund të përplasësh Romakëve 11 me Romakëve 8. Pse? Pra nuk mund të themi që unë jam zgjedhur nga hiri i Perëndisë dhe deri në fund do të shpëtohem. Pra, ai na ka thënë që shpëtimi ynë është i sigurt. Që asgjë në qiell dhe asgjë në tokë nuk mund të na ndajë neve nga dashuria e Krishtit, asgjë. As lartësia, as thellësia, as gjerësia, asnjë gjë. Por pse duhet kemi frikë nga ana tjetër? Apostulli Paul po trajton që po na thotë neve që nuk duhet i marrim gjërat si të mirëqenia. Pra, gjërat nuk funksionojnë në mënyrë automatike. Çfarë do thotë kjo? Çfarë po thotë Apostulli Paul është kjo? Për gjatë letrës së Romakëve, Apostulli Paul ka thënë për izraelitët kështu. Çfarë ka thënë për izraelitët? Megjithëse ata ishin njerëz të zgjedhur, ata filluan të mendonin që ishin njerëz të shkëlqyer, njerëz të veçantë, pra njerëz të zgjedhur, pra në kuptimin që ka një arsye të veçantë që janë zgjedhur. Ata filluan të ndjeheshin të sigurt, pavarësisht nga mënyra se si ata jetonin, thjesht sepse ata mendonin që jemi pasardhës së Abrahamit, Perëndia do na shpëtojë në mënyrë automatike. Dhe në fakt nuk është kështu, apo jo? Apostulli Paul na nxit të vazhdojmë thotë në mirësinë e Perëndisë,
Të vazhdojmë të mbahemi fort në mirësinë e Perëndisë dhe jo në mirësinë tonë, që jemi ne të mirë. Ne jemi shpëtuar se Perëndia është i mirë, jo sepse ne jemi të mirë. E vetmja mënyrë që ne, pra edhe një herë, pyetja që shtrohet është kjo. Si mund ta di unë që dashuria sovrane e Perëndisë është mbi mua? Si e di unë që jam i zgjedhur i Perëndisë? Sepse thjesht kam thënë që besoj, thjesht sepse kam bërë një lutje shpëtimi? Jo, e keni shumë gabim. Unë ju dua fort, ju dua shumë, edhe ju paralajmëroj nëse ju besoni që vetë që jeni nuk do humbisni, sepse thjesht keni bërë një lutje shpëtimi, apo sepse thjesht keni besuar në një kohë caktuar, e keni shumë gabim. Si e di unë që dashuria sovrane e Perëndisë është mbi mua? Nëse unë vazhdoj dhe këmbul që të rritem në besim dhe vazhdoj të bëhem si Jezu Krishti. Derisa unë të takoj Jezu Krishtin. Nëse ky vazhdim zhduket, pra, nëse mundon kjo, vërtet këmbulja ime, qëndruar i tim, për të vazhduar për të bërë si Jezu Krishti, për lavdinë e tij, nuk ka asnjë lloj arsyeje që ju jeni shpëtuar. Dhe çfarë po ndodh është që nëse fillojmë të jetojmë për veten tonë, nëse jetojmë në mëkat, apo fillojmë të mbështetemi te vetja jonë, që arsye pse ne kemi marrëdhënie me Perëndinë është arsye që qëndron tek ne, atëherë ne do të fillojmë dhe duhet fillojmë të pyesim veten, ne jemi të shpëtuar ose jo? Jemi një zgjedhur i Perëndisë apo jo? Ne nuk duhet të themi edhe një herë, ju drejtohem vëllezër dhe motra shumë qartë, secili për ju këtu, edhe ata që nuk janë sot këtu. Ne nuk duhet të themi që jemi të shpëtuar, unë jam i zgjedhur, unë kam besuar një herë, nuk ka rëndësi si jetoj, nuk ka rëndësi se çfarë bëj, unë do shpëtohem deri në fund. E keni shumë gabim. Ata që nuk qëndrojnë vazhdimisht duke u shëndëruar, duke bërë si Jezu Krishti deri në fund, derisa të takojnë Jezu Krishtin, ata nuk do të shpëtohen. Bibla thotë që do të shpëtohen ata që do qëndrojnë deri në fund. Por kjo nuk do thotë që duhet të përplasim edhe një herë Romakëve 11:21-22 me Romakëve 8:30-31 apo Romakëve 8:1 që nuk ka asnjë dënim për ata që kanë besuar në Krishtin Jezu. E vërtetë është. Ne nuk mund të përdorim këto pasazhe për të thënë që shiko se unë jam shpëtuar një herë dhe kam mbaruar puna. Asnjë lloj mënyre. Nëse ne nuk po rritemi, nëse ne nuk po shëndërohemi, nëse ne nuk përulem, rritemi jemi duke rritur në përulje, dhe nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë lloj sigurie. Ju mund të jeni, unë s'jam perëndi që të kemi një aparat për t'ju parë nëse jemi shpëtuar apo jo. Por nëse ne nuk qëndrojmë në hirin e Perëndisë, pra në mirësinë e tij, duke u shëndëruar, duke bërë si Jezu Krishti, nuk ka asnjë arsye që të kuptojmë që ne jemi zgjedhur. Nëse ne po jetojmë për veten tonë, nëse ne nuk po japim frut për lavdinë e Perëndisë, unë nuk po them që do të japim kaq shumë frut, apo duhet të bëjmë një gjë shumë të madhe. Le t'ju them, shkrimi thotë ai do t'ju krahasisë juve, do t'ju kpus. Dhe le të mos gënjejmë veten tonë, as edhe të tjerët. Ata që thjesht kanë bërë një rrëfim besimi, ato thjesht që thonë që unë besoj që Jezu Krishti është Zot dhe shpëtimtar, nuk ka asnjë arsye për të besuar që ata janë krishterë. Ata mund të jenë, por nuk e din. Perëndia do t'i kpus ata, siç kputi Izraelin që nuk dha frut. Këto janë pasazhe paralajmëruese të forta, si para Gjonit 2:19, apostulli Gjon thotë, ishte nga ne, në fakt ishte te ne, por nuk qëndroi me ne, po e parafrazoj, po doli nga ne se për treguar që nuk ishte i yni. Edhe në fakt ka plot nga kisha e Hirit që gjatë viteve janë shkëputur, janë larguar, ata tregojnë që s'kan qenë ndonjëherë besimtarë asnjëherë. Pavarësisht se çfarë thonë ata. Le të konsiderojmë mirësinë e Perëndisë, rreptësinë e tij. Kjo na çon shkurtimisht tek kujtesa e fundit. Kujto në hirin e tij që kujto që Hirit i na thret të mos heqim dorë asnjëherë nga shpëtimi i të tjerëve. Ai u kujton besimtarëve jo hebrejnë që në asnjë lloj mënyre ata nuk mund të heqin dhe nuk duhet të heqin dorë nga hebrejnë që nuk kanë besuar në Krishtin, sepse nëse ata qëndrojnë në mosbesimin e tyre, ai thonë nëse ata nuk qëndrojnë në mosbesimin e tyre, Perëndia do të shërtojë përsëri. Siç ka shërtuar ne, thotë, siç ka shërtuar ju që ishin një degë e egër ulliri dhe ju ka futur, aq më tepër thotë që ato kanë qenë pjesë e ullirit, do të kanë qenë pjesë do të thonë është më e natyrshme, thotë që ato të futen përsëri. Pra hiri i Perëndisë që ka shpëtuar neve, ka transformuar ne që ishim ulli i egër, aq më tepër thotë që mund të shpëtojë
Izraelitët përsëritet i fus ata. Edhe Jezusi na kujton fakt e Luka 18:27, ato të pamundshme për njerëzit janë të mundshme për Perëndin. Pra çfarë është e pamundur për ne, është e mundur për Perëndin. Në fakt, këta besimtarë jo hebrejnë, u kishin hequr vizën hebrejve. I ka kputur Perëndia ata. Jo, hiri i Perëndisë thotë nuk heq dorë nga njerëzit e bashkëputuar. Edhe hiri i Perëndisë na fton neve, na nxit neve që kushdo njerëz që kemi në familjet tona, njerëzit tanë të afërm, njerëz tanë të dashur. Pra nuk ka njerëz aq larg, aq të ngurtësuar, njerëz kaq të këqij që Jezu Krishti nuk mund të shpëtojë. Perëndia mund të shpëtojë çdo. Nëse ka shpëtuar mua, nëse ka shpëtuar siç thotë apostulli Paul, vetë apostulli Paul, patjetër mund të shpëtojë çdo. Perëndia mund të shërtojë çdo. Është Perëndia që shërton. Nuk jemi ne që shërtojmë. Kështu që çfarë kemi parë sot? Kemi parë 5 kujtesa të rëndësishme të përditshme. Le të mbajmë mend secilën prej këtyre kujtesa të rëndësishme. Le të mbajmë mend që rritemi në hirin e Perëndisë, dhe të vazhdojmë të bëhemi si Jezu Krishti për lavdën e Tij. Le të kujtojmë që Perëndia na ka shpëtuar neve, na ka dhënë neve shpëtim për të qenë mjet bekimi për të tjerët. Le të jemi bekim për të afërmit tanë, për fëmijët tanë, për komshin tanë, për njerëzit që punojnë, për njerëzit që jemi në shkollë, kudo. Ne jemi mjet që përmes asaj çfarë na ka dhënë Perëndia, ne të bekojmë të tjerët. Dhe le të jemi mjet në duart e Perëndisë për lavdën e Tij. Le të lutemi së bashku. Vali dashuror, ne të falenderojmë dhe bekojmë emrin tënd të madh dhe të lavdishëm, falenderojmë për fjalën tënde të shenjtë, falenderojmë o Zot që fjala jote është e qartë, dhe o Zot ndihmo që në hirin tënd ne vazhdojmë të rritemi në hir, të bëhemi si Jezu Krishti, të japim sa më shumë frut për të për lavdinë e Tij. Në emrin e Cilit ne lutem.